Horoskopi ditor, data 23 gusht 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Për të mos humbur asnjë zhvillim rreth zhvillimeve astrologjike, informacionet e ndryshme apo dhe kuriozitetet, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë në YouTube në Publialp, duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Zhvillimet e kësaj dite do të jenë si pasojë e një dite të ngarkuar të që ju do të merrni energjitë për t'i kanalizuar ato në zhvillimet tuaja të cilat janë të pritshme për të gjithë muajin pasues. Demi, do të keni një konflikt të vogël me motrën tuaj ose vëllain tuaj, i cili në fakt do të jetë i ngazhëryer për të patur më shumë pritshmëri nga ana juaj dhe ju duhet t'jeni i kujdesshëm dhe i matur me fjalët që thoni. Binjakët, të gatshëm do të jeni për të marrë një udhëtim përsipër dhe për të shkuar shumë larg qytetit ku jetoni, por nuk do të jetë zgjidhje për të lënë më një anë streset tuaja. Do të jeni të gatshëm gjithashtu për të më një anuar streset e cilat do të jenë të panevojshme. E kështu vijojmë dhe me gaforen. Nuk duhet të merrni përsipër që të keni pritshmërinë ndaj vetes, sepse do të jeni shumë i qetë nëse do të keni të pranueshëm të gjithë emocionin që mbani brenda vetes tuaj. Pranoni veten. Luani, do të keni situata konfliktuale, por nuk do të jenë të statusit të degraduar apo dhe debate të cilat mund të jenë të kualifikuara për të prishur rutinën tuaj. Virgjëresha, disa borxhe që mund të keni mund të jenë disa probleme të cilat mund të jenë në mendjen tuaj, por faktikisht nuk do të jetë ky probleme më i madh juaj. Shikoni shëndetin sepse çdo gjë tjetër zgjidhet. Peshorja, duhet të balanconi më shumë ardhënjet me familjarët pas të emigrimi, apo dhe shkaqet e tjera që mund t'ju ke larguar nga familja mund t'ju duket në qasit të parë si kur jeni indiferent. Vjojmë me akrepin. Akrepi do t'jeti fokusuar në çështjet profesionale, por nuk janë të vetë me gjërat e rëndësishme çështjet e punës, shijoni romancën që e meritoni ju dhe partneri juaj, sepse në fakt do t'jeti një çështje konfliktuale në këtë mes. Për shigjetarin parashikohet një ditë e ngjeshur për pjesën e emocioneve, do të shikoni më shumë hënën, filma romantik apo do të jeni më shumë sensual me veten tuaj. Bricjapi. Çështjet që kanë të bëjnë me dhimbjet e trupit apo anën tjetër shëndetësore e cila është e errët dhe ja keni fshehur vetes tuaj, duhet të jetë më e kujdesshme nga ana juaj për të krijuar një rutinë, qoftë për skincare-in apo dhe çdo gjë tjetër. Për ujorin thuhet se do të kalojë një ditë shumë të këndshme sot, e cila në fakt ka për të pasuar dhe një javë e ngjeshme parti dhe aktivitete, dhe keni për ta shijuar maksimalisht shumë këtë ditë dhe javën që do të pasojë. E 12-a zodiakale Peshit. Për Peshit thuhet se duhet të marrin aksesor të rinj për të ridekoruar ambientin, shtëpinë apo dhe biznesin e tyre. Do të jetë një ditë e ngjeshur kjo, duke patur më shumë angazhime dhe për të qenë më komod me veten.